Artan Gjermeni vazhdon të këmbgul se ngjarja e tij është aksidentale në garazhin e makinës. I kontaktuar nga ABC News, gjyqtari nuk pranoj të flasë para kameras, por nuk nguroj të jap versionin e ti. A i tha se ngjarja ka qenë një aksident dhe për këtë fakt nuk ka çfarë të hetohet nga policia apo prokuroria. Plagët e shkaktuara, gjyqtari Gjermeni tha se janë gallamarinat e garazhit, duke përjashtuar mundësinë e ndonjë konflikti fizik. Nga ana tjetër, i pyetur për paratë e sekuestruara që kapin shumë në rreth 20.000 eurove, gjyqtari tha se janë të ardhurat e familjes. Ai tha se të ardhurat vjetore të familjes të deklaruara në shtet janë 80 milion lekë në vit, kështu që shuma e sekuestruar në makinë është pjesë e këtyre të ardhurave. Për këtë fakt, gjyqtari tha se paratë do t'i kthehen pasi janë të justifikuara dhe nuk ka arsye të nisë ndonjë hetim, pasi nuk ka vepër penale. Pavarësisht këtyre pretendimeve të gjyqtarit, policia ka hedhur dyshime se Artan Gjermeni nuk thot të vërtetën dhe i ka referuar materialet për vazhdimin e hetimeve pranë prokurorisë së Tiranës për akuzën e plagosjes së lehtë me dashje. Sipas policisë, ka qenë ora 18:30 minuta e datës 18 janar, kur në urgjencën e qendrës spitalore universitare Nën Tereza është paraqitur me disa plagë shtetasi Artan Gjermeni. Policia thot se mjekët kanë konstatuar dëmtime të gishtit të mesit, të dorës së djathtë dhe pjesën e brinjve në anën e majt, si dhe janë konstatuar disa plagë të vogla, gërvishtje në buzë, qafë dhe në syrin e djathtë. Për të gjitha këto plagë, policia thot se gjyqtari Gjermeni ka pretenduar se janë aksidentale dhe nuk ka qenë bashkëpunues me policinë e shtetit. Këta të fundit, pasi kanë konstatuar në makinën e gjyqtarit një llaxhaku, kanë ushtruar kontrollin në mjet, ku janë gjetur dhe sekuestruar një shumë prej 18.760 eurosh, si dhe një shumë tjetër prej 285.000 lekësh të reja. Për këto para, gjyqtari Gjermeni, sipas policisë, nuk ka dhënë shpjegime.